kur isha në shkollë të mesme, kemi parasysh të gjithë rin festin. Po. Festivalin që bëheshte nëpërmjet shkollave. Festivalin që bëhej atëherë. Doja të merja pjesë me pikturat, me këngë, madje doja ta testoja veten time. Dhe më tha që të shkoja tek piramida për të marr pjesë, për të marr këngë, një formular e tjerë e tjerë. Dhe shkoja atje me motrën time. Mund të kisha shkuar vetëm, por rasti që ikëm bashk. Shkojmë bashk dhe hym në një hyrje anësore të piramidës, siç ishte hapur atëherë, dhe gjej një djalosh simpatik, i veshur me kostum të zi, kollar e zez, këmishe kuqe, flok bjonde dhe sy boqell. Shumë i qetë, po edhe me një energji, si thua, tamam si zjarri, pak si çakmak tukaj. Dhe i them, kështu kam ardhur për këtë gjë. A tha, ty të intereson, mund ta them emrin, Iliri. Këtë do ta gjesh, do futesh drejt, do dalësh majtas, ec drejt dera dyta e tretë, nuk e mbaj mend në atko, dhe do ta gjesh. Okej. Okay. Shkoj dhe gjej një person tjetër, po prap bjond me të njëjta tipare, po tjetër veshje, pak më i mbushur. Shumë i qetë. Ai merr kohë për të më dëgjuar mua. Më dëgjon dhe këngën që kisha përgatitur. Edhe më tha, ok, tha, do t'jap një disk, regjistroje këtë, shko blije një disk, më tha, dhe do t'jap në diskun tënd këtë këngë. Dhe e kam regjistruar, unë do t'a gjej sepse do t'a kem edhe sot atë. E kam regjistruar dhe kam punuar me të 2 javë, më tha vetëm kaq. Do vish javën tjetër, me filan datë, do t'akohemi këtu. Kthehem po me motrën. Dhe e gjej po këtë djaloshin tek dera që rinë të roje, ishte mbledhur me një grup njerëz, ishte veshur po njësoj. Dhe po i bënte humor atyre. Një lloj humori pakës pikant, po jo dhe shumë. I shikoj që argaliseshin të tëra. Okej, thash. Po kërkojmë Ilirin. A, Iliri nuk është tu. Pse ikon shtëpi? Po vuante nga barku, ishte shumë keq. Okej. Dhe tha, do vish ditë tjetër ta kërkosh, nuk më la datë. Iki, ndjeva shumë e pezmatuar, po e lash në harres si gjë. Një muaj më vonë, kur mendoj si ishte dhe shumë vonë për provat, për çdo gjë tjetër, kthehem me grup nga shkolla për të takuar pikërisht këtë Ilirin. Më duket se ishte koordinatori gjithrin festit. Shkojmë brenda dhe na thonë, do hyni brenda dhe do merrni kthesën djathtas, do ecni drejt dhe në tek salla aty do t'ju presin. Ulemi të gjithë në karike, mbasi kishim hyrë, thashë, me vete nuk më koordinohen hyrjet dhe as lëvizjet nga kam ecur. Hym brenda dhe mbas një çike del një djalë. Ishte pak më shumë se sa djalë sepse nuk ishte fort i ri, brun, sy të zeza i veshur me të zeza. Njeriu që kisha njohur unë ishte veshur gjithme me të çelta. Edhe them, më fal, po un kam takuar dikë që tha që ishte Iliri, nuk e di, nuk keni juva, ka dhe tjetër. Me një shprehje komplet arrogante më kthehet dhe thot, jo, unë jam Iliri vetëm këtu, nuk ka njëri tjetër. Ishte një gjë që mua më la shumë pikpytje dhe nuk e shpjegova dot në atë moment. Shumë vite më pas, kur fillova të komunikoja me kryeëngjët, pra kur pata kanalizimet e para. A, sepse vite më pas ndodhi komunikimi ytë me... Shumë vite më pas. Në çfarë moshe? Pra, kjo histori që unë tregoj ishte kur isha në gjimnaz maturante. Ndërko komunikimi ka qënë në 2014, unë kam qënë 25 vjeqë. Do shta 26, 25, diçka e tjilë. Dhe... Mbasi, filluam të mernim mesajët e para për ndimesa që na jepni në orientime, tjere, tjere. Her pasere, kryeëngjëlli Mikail, fuse ndo një batut. Dhe na bën për të qeshur edhe sot, unë kam shumë qef sensin e tij të humorit, ka një sens humorit të paparësht, tamam... Karizmatik. Karizmatik. E ire, fix. Karizmatik. Dhe mua më pëlqen shumë. Por më desh pak kohë për të kujtuar, një sekond, thash me vete, se të lloj karakteri e kam parë diku tjetër, po në mish, dhe nuk, ende sot, unë rënqethem, nuk po them që është rasti që mund tjetë mishëruar në atë moment, pra këtë marë formë, por unë e kam dyshim, dhe sot e kësaj dita. Nuk e ke pyetur kur? Jo. Kryeëngjëllin? Jo. Jo, dhe nuk dua ta pyes. Po për çfarë arsye? Jo, kam qef ta zbuloj në një mënyrë tjetër. Disa mistere dua t'i lë mistere. Se unë jam natyrë shumë kurioze dhe... Edhe unë jam shumë kurioztare, po disa gjëra më shijon t'i lë kështu.